Mirë, për të folur më tepër për botërorin Katar 2022, do të zhvillojmë një intervist me Vangel Milen, trajneri i skuadrës i Rodotos në ligën e parë greke. Zoti Milen, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ky botëror vjen ndryshe, për herë të parë zhvillohet ndihmër në lindjen e mesme, një vend të vogël. Cili është impresioni juaj i parë për këtë kompeticion kaq të rëndësishëm? Kemi parë deri më tani shumë skuadra që dhe shumë ndeshje shumë të bukura, por për mendimin tim akoma nuk ka filluar kampionati botëror për ekipet e mëdha, sepse nuk kanë shfaqur formën e tyre optimale dhe më të mirën e tyre. Pavarësisht që ekipet më elitare po të rriqen nga lojtarët e tyre më me emër nga liderët e tyre, por kemi parë që në këtë botëror po mbisotron dhe po triumfon shpirti i garës. Dhe jo emrat e mdhenjë që mund të priste publiku ose kushdo që është dashamirës e futbolit botëror. Shikojmë ekipet e vogla që luftojnë jashtëzakonisht shumë mirë në fushën e blerët, japin maksimumin dhe i sfumojnë si taktikisht, teknikisht çdo ekip të ekipet që janë momentalisht më favorite për të marrë të kubote. E qartë. Kemi parë një Holland që në një grup jo aq shumë të fortë, por e ka siguruar deri diku këtë kualifikim. Po ashtu kemi parë dhe një Argentinë që nuk u fut shumë mirë në ndeshjen e parë, por me Meksikën pam një Argentinë më ndryshe, më luftarake. Një Argentinë që nuk u mbështet më te emrat, pavarësisht që Messi bëri detyrën e vet duke shënuar. Kemi parë po ashtu një Brazil që ka bërë më të mirën e vet në këtë ndeshje, por presim më shumë nga këto skuadra. Mendoj që tani në ndeshjet e dyta dhe të treta që kanë këto ekipe, mendoj që do shikojmë futboll më të bukur dhe më dyluftues. E qartë, mirë. Dalim pak shkurtimisht tek ndeshja e cila u zhvillua sot ndërmjet Koreas së Jugut dhe Ganës, shumë e luftuar, shumë emocione. Zemra e Koreas nuk mjaftoi, pasi në fund nuk arritën të vendosnin ekuilibrin. Ju si e pat këtë sfidë? Tani kjo ndeshje pati plot 5 gola dhe u pa dhe shumë raste të krijuara nga të dyja ekipet, një lojë e hapur. Një loj që të dy ekipet nuk donin, nuk kishin dakord me barazimin, pasi duke parë që mendojnë, duke parë si Portugalin, në këtë grupin A, shikojnë Portugalin dhe Uruguayn që janë skuadrat më favorite, por me fitoren e Ganës, sot Gana ka mund të ndërojë, si që thatë dhe ju, që të kaloj në turn tjetër, të kaloj grupet. E pam një ndeshje dy luftuar jashtëzakonisht shumë mirë, po dhe me një Kore me shpirt gare, dhe u duk si kur ndesha do përmbysesh pas ato dy golave që shënoi sulmuesi kryesor korean, por Gana me përgatitjen e tyre siç karakterizohen lojtarët afrikan e mposhti dhe besoj se e meritoi këtë ndeshje pavarësisht që mund ta kishte humbur, se tham se kishte shumë raste Korea, por ky është futbolli, kush shënon më shumë ai i merr dhe 3 pikët dhe këtë gjë e bëri Gana, e bëri më së miri me lojën e tyre, si e thamë edhe në grup, dhe lojtarët e tyre që funksionojnë jashtëzakonisht shumë, si në fazën defensive, po dhe në atë ofensiven, duke shënuar 3 gola. Zoti Mile, Gjermania pati një fillim të keq në këtë botëror, megjithatë barazimi me Spanjën jep shpresë. Ju si e shihni aventurën më tej të kësaj kombëtare? Shikojmë një Gjermani të shpërqendruar, sepse edhe pa me gjeste që bëm para fillim të ndeshjes, mendja të këshiriti kapitenit, mendja po ashtu ato 2-3 vepimet të Rudiger duke ironizuar ose duke lozur me kundështarin e vetë, gjera që nuk falen në futbol, normalisht ne dim ana psikologjike është më rëndësishme në ndeshje futbolës, të mos në këto kompeticione që janë kompeticionet më të mëdha që mund të ndodhi për futbollin, siç është kampionati botëror,
Dhe e pam një Gjermani që akoma nuk kishte përqendruar në fushën e lojës. Dhe si rrjedhoi këtyre shpërqendrime erdhi humbja e parë. Por dje në ndeshjen me Spanjën, mendoj që bëri mirë deri diku, pavarësisht që Spanja ishte më lart dhe kërkoi më shumë fitoren dhe kemi një Gjermani që mund të mbështetet, do me thënë lideri tyre momentalisht është Neuer. Kemi parë një Müller që nuk mund ta tërheqë atë ekip, por mendoj që nuk është ajo Gjermani, për mendimin tim, nuk është ajo Gjermani që ne pretendojmë ose presim një konkurrente për Kupë Bote. Qeveria kineze ka vendosur të censurojë në mënyrë të pjesëshme ndeshjet. Si e pat material, zoti Mile? Jo, të vjen shumë keq të shikosh gjëra të tilla në 2022-shin, kaq gjëra të trishta mund t'i quaja, sepse gjëja më e bukur që mund të shikosh në stadium janë tifozët e tij. Një stadium i përmbushur plot, pavarësisht me maska, pa maska, ne dim shumë mirë, nuk është nevoja më e maskës ose e mbylljes së gojës që po i bëhet, domethënë popujve që janë të shtypur momentalisht. Por më vjen shumë keq ta shikosh sidomos në 2022-shin siç e thash, të shikosh lufta, duhet të mbizotroj paqja, të mbizotroj dashuria, të mbizotroj loja e bukur që po zhvillohet atje në Katar dhe asnjë gjë më shumë, ajo do t'i jepet. E qartë, Gjërat e tjera megjithatë në Korenë e Veriut ka edhe më keq. E bëjnë fituese të europianëve apo botërorëve në vitet shkuara. Megjithatë, flasim pak për botërorin, për skuadrën favorite. Kë shikoni nga ajo që keni parë deri tani, ato katër skuadra që ju kanë bindur më tepër dhe mund të shkojnë në fazën gjysmëfinale të botërorit? Nuk më pëlqen të parashikoj, por dua të them diçka që momentalisht po shikojmë Francën dhe Spanjën që po bën futboll më të bukur, lojë me stacione, lojë nisur nga poshtë, nga portieri, luajnë mirë me këmbë, siç e thash me stacione, Shumë e të gjitha bukur kjo me rebatet. stacione. Jo, do të them lidhen rebatet njëri me tjetrin, që të jemi më i kuptueshëm E dhe qartë. shikojmë një Francë jashtëzakonisht. Pra që nke tifoz me Francën, se të shof edhe me bluzën me ngjyrë blu, duket sikur mbështet gjelat në këtë kompeticion. Po nuk është keq, sepse janë fituesi në fuqit botërorit dhe një nga Dhe skuadrat që kuotohet si favorite. është shumë mirë që po udhëheqet nga një nga yjet që ka vite që ka dalë në arenën ndërkombëtare, siç është Mbappé, dhe për këtë gjë, kjo gjë na bën më bën të lumtur personalisht që shikojmë një sulmues të klasit të lartë botëror që shënon që është lideri i ekipit saj, sepse ekipe të tilla me një kontingjent të tillë, siç kanë Griezmann, Giroud, Rabiot, Dembélé, kanë nevojë për një lider, për një golashënues. Mirë, zoti Sepse Mile, largohemi pak nga botërori shkurtimisht dhe flasim për ekipin tuaj i Rodotos në ligën e parë greke. Keni filluar aventurën atje si trajneri i parë. Është eksperjenca e parë e juaj. Si ka shkuar ky fillim? sigurisht se çdo fillim është i vështirë, i mendoja gjërat komplet ndryshe, por shpresoj që gjërat të shkojnë më mirë. Momentalisht asnjë gjë nuk është aty në pritshmërinë time, por uroj që gjërat rrugullohen. Kampionati grek dihet që është kampionat i vështirë, Superliga greke është shumë e vështirë, janë lojtarë të klasës botërore. Kategoria e parë që ndodhemi ne është jo në nivelin e asaj të Superligës, por është Megjithatë një është një nivel pak më kampionat i fortë, një nivel i kampionat i lartë. fortë, po komplet ndryshe mënyra e perceptimit të futbollit është pavarësisht që jemi Ballkana si ne si këta, por është e ndryshme. Ndikojnë shumë faktorë të jashtëm, gjë që mua nuk më pëlqen, gjë që unë s'jam i mësuar, janë shumë gjëra që ndikojnë negativisht, do me thënë, në atë, si ta them, në atë që ti do t'i japësh ekipit ose ti do të marrësh nga ekipi. Kështu që janë ca gjëra, siç e thash, janë këto vështirësitë e fillimit. Shpresoj të kalojnë, po dhe po skaluam Futbolli nuk ka ka këto, asgjë. je mësuar me momentet vështira, por edhe të bukura. Po, kurios, ju konkretizua kjo marrëveshje, sepse gjithmonë, për një trajner të ri është vështirë të hedhë atë hapin e parë. Ju ishit pjesë e utës në fillim dhe më pas u konkretizua marrëveshja.
Ishte e vështirë të ndrejtën pasi ndihesha shumë komod te ekipi i Teutës, kisha një periudhë që punoja aty me trajnerë të talentuar, me një staf shumë të mirë dhe më shumë që se staf ishin dhe shok, mund ta them dhe vëllezër aty në ekip, por u mendua që të diçka më e mirë për Milen dhe prandaj hodha dhe këtë hap dhe bëra lëvizjet duke lënë shumë gjëra pas, sidomos duke lënë dhe familjen time, që është nga gjërat më të rëndësishme, prindit e mi, nënën time, fëmijët e mi që i kam dhe nusen. Ishte diçka shumë e vështirë, një vendim i vështirë për t'u marrë, por duke menduar për një karrierë, për të bërë diçka më shumë për, siç e thash, për Milen, dhe u konkretizua në si nga menaxher, nga menaxher dhe rash dakord direkte në drejtën. Mirë, të uroj shumë suksese në aventurën tuaj si trajneri i parë në ligën e parë greke. Ju falenderoj. Në fund dua një koment, sot është dita e flamurit, dita e pavarësisë, të gjithë ndjejmë. Po, është një ditë shumë e bukur. Televizori ka qenë vetëm te filmat shqiptar të hershëm, kemi harruar pak botërorin sot këtë ditë. Dua t'i uroj gjithë shqiptar për këtë festë, është në këtë flamur duhet ta nderojmë të gjithë, absolutisht duhet ta duam shumë Shqipërinë, duhet ta dashurojmë atë, duhet ta ruajmë atë flamur bashkë me Shqipërinë tonë të bukur dhe mos ta anashkalojmë dhe mos ta neglizhojmë siç po duan na i transmetojnë ose siç po na i japin. Shqipëria është shumë e bukur, kur je jashtë e kupton sa e bukur është dhe sa të mungon. E qartë, një mesaj shumë i bukur, zoti Mile, në epilog të emisionit. Faleminderit. Ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Gjithashtu, Delon, dhe për mua dhe për ju uroj emision sa më të mbarë, një botror sa më të bukur, dhe ju si Ora News ju uroj shumë suksese dhe për emisionet që kenin. Faleminderit. Sportive. Mirë, miq të Sport Magazin, kemi mbritur në fund për sot. Në fund dua të them një urim për ditën e pavarësisë, ditën e flamurit. Ta duam Shqipërinë, të punojmë fort për Shqipërinë, për një Shqipëri më të bukur, për atë që kanë bërë të parët tanë, edhe një urime. Mirupafshim.